Kur ne sot po mundohemi të vjedhim fjalët më të bukura që ekziston, po mundohemi të gjejmë diçka nga vitja jonë që e kemi mësuar nga te. Fjala po që mësuam ishte nanë, e sa do që të vitemi, prap gjithmonë kemi me të kërku të tyri. E tash kur u rritëm, krijuam familje, morë edhe pikit më të bukur si gjyshja e pastaj edhe si të gjyshja. Në shtëpi e kista gjithmonë një rezë dielli që çdo mëngjes në dyqan bakë. Te që për vitet të tëra në mbajtë të gjithë së bashku në asë për herin tënë. Te i pate dhe i ke duart më të ngrota. Zëri ytë janë notat dhe melodia më e veçantë, melankolike që duam gjithë mund të dëgjojmë. Ti në nësh je krye vetër e portretit tonë familjarë. Zdo kush të njën nga apër, i një virtytet e tua të larta që ke. Je simboli krenaris për ne, sepse në momentet më të vështira është gjithë mund pranë, e gjithçka që kemi arritur deri më sot, të kemi bashkë dysha jonë në ngjëllore. Sot në këtë ditë, po të ngrisim ti në pjedestalin më të lartë, aty ku edhe Amerikan. Ti jeshe dhe je drita e shtëpisë, tona nësh. I njeriu më i dashur, më i sinqert dhe me zemër më të madhe që ne njohim. Kur ti buqesh, veta për ne bëhet vetë parajsa. Ti je stria e shtëpisë tonë. Pa shëndet dhe lumturi gjithmonë, bashkë me familjen që i duam pa fond. Zoti të ruaj të shpërblet me të mira dhe ti, të dhuro vetëm buzëqeshje në fytyrën tënde, që do t'jetë gjithmonë e mbuluar me dashurinë tonë për ty. Kur ti po feston 70-vjetorin e lindjes në mesin e më të dashurve tonë, ne po të urojmë një jetë plot shëndet, meqëri i pelet e gjithmonë kështu e lumtur. U munduam të gjithë së bashku të përfitojmë universin duke e shumëzuar atë me përfëmësit të yjeve, për të gjetur diçka të bukur dhe yllë që shëndrisë të më të shumë të dole të nga noshë. Të duam shumë, djali gëzimi me arjetën, vajza gëzimja, nipat Loni, Lenti, Lindi, Ujmale, mbesat Egzona Fatimja, Reat Tina, Eli, Sara. Ska me tek moje kur prej zemre.